katërdit përpara shpalljes së rikandidimit të tij luksos, që sipas mediave ka kushtuar më shumë se 1 milion euro, Rion Veliaj ka shpallur tenderin për ndërtimin e një rruge me gjatësi 650 metra. Rruga nuk ka asnjë vlerë të shtuar për qytetin, por ajo do të marrë 2 milion euro nga taksat e qytetarëve për të shërbyer klientëve të Ramës dhe të Veliaj. Ajo do të lidhë pikërisht zonën e Gardës, siç e shikoni, me rrugën e Kosovarëve, duke i kaluar mes për mes parkut Liçeni, duke ndërtuar kështu ekskluzivisht një rrugë të re për kullat që do ndërtohen aty më vonë, pas prerjes së qindra peme, duke hapur kështu ndërtimin e kësaj rrugë. Oligarkët do ta kenë rrugën e hapur për ndërtuar kullat mbi 29 metra lartësi, mbi 9 kate me shërbime, parking dhe banim.